Te bukur vere kës e kuqe, apo për gati dhe që të shkon të të gjyshti sajt i cili ishte i sëmë. Kës e kuqe, më shpejt se po bësh vonë. Ja, ja, erda babi. Rrugës kës e kuqe si ti ngroj telefonin. Sërrr, sërrr. Ishin shokët në shokët e saja të cilë të shkona një pes. Kës e kuqe, do të mërë të të lidhire kës e mirë dhe? Oh, po, sigurisht e da të vi. Në regu, shihem e atje. Kës e kuqe, a mëve shporën dhe vrapoj të shkon të në pes. Po, ku mund të jetë valë kësë lkuqa? Më mitë atë rast. Jo, ose jo. Po, më mitë atë rast. Që të sigurojmë që është mirë. Telefoni cingëraj e cingëraj. Cërrr, cërrr. Por kësë lkuqa nuk e të gjerëmë. Baba e vendosë të të riste edhe. Alo, baba, a është kësë lkuqa të? Jo, pse? Sepse unë për të ras, pa jo nuk më përgjigjet, për të ras edhe njëherë. Kësë e kuqa këtë e në shtëpe? Babi, babi, unë nuk theva, o këna që a shumë. Po ku ishë me kësë e kuqe, unë u mera kosa për ty. Ti nuk e dje? Oh, më falë, harova të të tregoja, isha në një pesë, u këna që a shumë. E qyshi, a isha atje? Më falë, nuk shkova. Po pse? E po... Mirë, mirë, këtër po ta falë, por herë tjetër, mësë për sërinë. Falë i biberit, babi.